Në një reagim zyrtar, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme të Shqipërisë shprehu keqardhje të thellë për deklaratën e Serbisë, e cila sipas saj përmban akuza dhe pretendime të pabaza, të cilat synojnë të njollosin imazhin e Shqipërisë dhe Kosovës. Tirana zyrtare i kujton Beogradit si ngjarje tragjike të vitit 1999, sollon pastrime etnike dhe dëbimin me forcë të rreth 1 milion shqiptarëve nga Kosova, duke i bërë të qarta përgjegjësitë historike për krimet e luftës. Në reagimin e saj, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme dënon mbështetjen e Serbisë në raportin e diskredituar të Dick Martit, duke theksuar se pretendimet e ngritura aty janë një fabrikim i pastër pa asnjë provë faktike. Sipas ministrisë, këto të pavërteta janë përdorur prej vitesh për të shmangur përgjegjësinë për historinë dhe për të ndërruar rolet e viktimës me ato të agresorit. Historia nuk mund të rishkruhet me retorik politike, ajo mbahet mend me përgjegjësi, thekson reagimi duke nënvizuar se Shqipëria mbetet e përkushtuar ndaj paqes, bashkëpunimit dhe fshinjësisë së mirë në rajon. Në përfundim, Ministria deklaron se vetëm përmes respektit të ndërsjellë dhe bashkëpunimit rajonal, Ballkani mund të ecë drejt një të ardhme të përbashkët në paqe dhe prosperitet, si pjesë e familjes europiane.